sponsor general edhe për këtë sezon. Çaki, qysh më çkaka? Qysh më e rrezun këtë arhat vet? Më sukesh, zgërdhia datë. Unë e di, që kom hek që me prudere që të... Alla Hila, këshin kajt të bobajt për ty më të ndodhë në ajsan. Ha? Pa qëfar, mërë qëfar? Ashtë ta urhani po. Përderi që përsi për t'in t'aj kërë. Hajde, hec! Qak jo i gore, qak jo i shigonja ka vajten. Qak jo i gore, qa po vajten! Paravnin! Shë! Oj, qyqe! Kap mëre vajtë për vete që shkebet, si. Qyqe drepët dhe ata dapat. Hej, ose rini si duhet, ose si këtër në lokal kjujen. Shime shok të se rigoroziste. Katë kitë, ti dhëtë me pas pak respekt. Si? Dhëtë me pas pak respekt që i ka, e ka kry fakultetit që 6 vjetë, qërë që shkabit shërptore. Ani 6 vjetë, ti shkonë i mili 60.000 u po 12 vjetë, 12 vjetë dhe halo, bile, nuk e ka kryvish për të qashtu adinë, sa për mëna që ti syve, lese për nanin! Falë, adhe që, falë që për të thëmë, vishë interesant, kjo për një dit u bu doktoresh e hëndoreve të Kaukazit. Kaukazit me le. Qasit e? Normal, nuk, qëre, dikujt i lipët këhë ba shëbë, me kry fakultet dikush ba pa, dhe me ta kotë, që ka shka posë po si mjep, krahve shëtë! Le, shuse, po më vjen kesh! E, cate që ta këto një kofe, shpejt, që soj zëdhës shurë një kofe, a që ti mu harrimi, që ti binit, edhe ba shpejt, et! Paret, shi, shota, paret! Kane, ej, që ka bërë pëse po kanë? Po kanë? Pëse, që ki oj qyqe, që ki, që po qanë? Avnija! Pijala, s'ka shku mira, pijala, avnija! Ha? Qka? Borde, Kukun bërg, po qashtë të bërg, i qudia din... Hecë për ata, një avë ditë pësë meronë bërg, trupi jo kruhet. Bash, valla me lemin dhe, bile dhe më spithira të atë burgu këta qërë shkojnë vetë, një pa të një picik, kanë qefë që të më shku me pikafë me pitaun, hajde gëzuar me kafe. Gone, falë që për të vesa dhe, falë, shumë falë, bo, a veçavnia, a edhe rhadi. Goja, ti të thamë. E pas ka dërvu jeta. Kushe jeta? Jeta, din... A, si metafor, si po. A bani zë dëd? A u që halo a jë? Kush? Leila! Leila! U është avnija. Borg është avnija. Aha, kur këthehet? Shehe, a për di shehet i këta kur këthehet? A të njëri e di kur hed, se kur këthehet së në ded? Unë me le qëfar thonje, ku se pas në një shumë që ka me që? A nishtë në Facebook në statot atë e pushtë? A, është dikush e depo? Jo, kërkush së është. Ashtë të mërë kjoj që hinin dhe po? Nështë të kartë më mërë dashin e fejkës, më shi kajtë. Shi, e këta, ojnit! Se di. Hade, që, hade. Ma pëse ku përshkojmë?
Pa shkoj bërë duhet me pastru venin, hella që kim. Ani, vala mele vequne, ato kimet nuk i preki. E marim doktor Reshëm, ne paguim 5 euro me la pastru. Arrivederci! Nuk qërë qa pëtëm, që kjo për të mirë nuk ka ardhë. Rigone, muharremo. Që zënuni, more. Une e di që feka nuk ka pru kur fardashi. Që? Oj, nit bre kafe! Orhana e shuna. Kona shto gënimete? Babën të në maga. Pa jo, bre kone, pre njove është vizita. S'kesh atje hec. Edhe niva që pavirshle nuk lanë me shkujt. Se tukët. E kafen, nit. Qa? Qa? Ta, sa po, sa më dok që ke. Po, e mra ma kuf. Goja të thaft, anje. Goja të thaft. Ti që nem, këtu. Po. Njej, Orhan, a po shkën në depo me nëzirë qatë njëri. Që e njëri ka një metë? Zenonin, ka ardhë, ka hi në depo. Në depo? Po. E kanë boa depo si hën. Qka të bu, ke qa drua? Jo, zdi, veç e lupi a vlinë. Nita, edhe një kafe, a ka mundësi? Nita, edhe një kafe, tjë. Gjeli me dhe bekle, shku. E paska lez motorin. Qa bu? Qa tha? Ishtu fjet, ganimet. E pas të marrë shku shkanku shku. Bok, bok, ganimet, po du bok. E shku hajtë në shmi. Kuma është dafte u mërë dhinda? Këtu në zetë me qapon zë e është ullë? Fërës fantazia? Këtu. Ashtë është pjesë një nëmë. Këtu në basi për vonesën, po trafiku i rënduar e... Trafiku? Pse kur bleve kërte? Qa për janë këta, një kafe që të banë? Vetë që te. Shtep! Ivan, jashtë dinim. Kom vendosë mësë me të këthy më në punë. Seriozisht e kia? Seriozisht e kom. Këto mjetet financiare këm vendosë mësë me i shpërnda më në për roga, po në investime kapitale. Sorry! Një e be hajvanin të kajt me y. Jo, bëjë se s'dita. Ta shumë ta shumë me përnu për bekimin, a i ka sëmë qërë me përnu, pla. Qa sëmë të me përnu? Hajvan, nga kënej. Muj me të këthy në pun, po me një gusht. Qësh me një gusht? Gusht, hajvan thash, gusht. Mua i gusht. Dërra, streja të më mbëtë, se më zbaj gare me fukara, vla, më së qëre. Keshu, boa bëm burg e ti vich po kesh. Nije bre, ku shkon prek, më pikën, ma dëpë. A e dhe i dëpët, boba, a dhe i pike dëpët edhe jenë po. Ngojla bina, po të këthej në pun, me një kusht kalzova, po, nëse nuk me rrug, po veç do makijato që aty edhe buk hanjerë mujt e gonja, okej? A, cigare. U qëfar cigare, me nëzme e gonja. Se bi, boba, e gonja. Ha, a u bo, a është... Pune kërime që kjo? Hajt leket, ti as duhes që... Jo, bet, këthe unë pun? Is bes po duhes? Veq është edhe një kusht tjetër maj fundit. Ha. Po, që të njëtën, mës me mangujt. Mire, korën! Su, po qështë se... Pak, dhe në gjitha. Ta t'i kryta, hej! ProCredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. Masha! Mirë dita! Që se Orhani sel shëndzimin, mos pa nërës. Epe, më qësh në foli, me që epe. Mirë dita! Shihë mëre shëshirin si të nëver hoqës. Rush më një maqke. Ti qka po dënë? Ty. Jo, me pi po më një zënë. Ah, me pi. Një kafe. Vesh më sta mu shplët, po vesh dirin gjysë. Asë për mi gjysë më sta mu shfilgjanin. Vesh asë për fundi gjysës, s'ka në përmë një. Edhe vesh
Një gjysë lugë sheqer. Jo ma shumë se një gjysë lugë. Veç as ma pak se gjysë lugë, jo. Veç gjysë lugë. Këtë të në gjysë i pasku. Ha? Nitë. Ngom, mirë, qeli vesht. Ngom, një kafe, veç e qëtë se mush dhe në gjys. Po, e mush dhe në gjys, po jo bashkë në gjys. As për një gjys, jo? As për fun një gjys, jo? Po du me thonë, thash, lashta për një gjys, më ka po me mush. Edhe kur t'ja qitë shëqerin, atë lugën, e qëtë jo bashkë në gjys, po thëmë thash dhe në gjys. Po as dhe gjys, a mës me ardhë, po as për një gjys më konë, as për fun një gjys. Edhe mu një kafe, ma qëtë. Kafe? Po veç kafe. Mërë e najmë. Shans. Për më të zonë, ja? Me ditë, pëse kesh një misët më të zonë, gjithë thë adin pare kësha dhonë. Më falë që, asë, Naimi? Konjufca? Po. Ca shpis një të kafe? I pas këtë qi. Kuku! Kuku! A për shëse të të qikën? Që në më qaj ke bëk shtu kafe qyre në tabël tënë këj uj ka pëheke. A uj pas ka në tabël a këkëll! Që shë ka arë mërë një. Ca bone, a je mirë Lejla? A je mirë? Pse mërë këto pash në zemi në shumë balë, balë. Pesë kromit është. Më rao, ma herë. Mirë, randë, veç pak kryto kam dhe. Ca shtu është, ca shtu është? Po, la, këtë drejtë, këmë se ku me mërnu me Naimin. Por si me tam shumë e një gurit ma, thon njetë në kryt, dange! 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 Qupi këtuj! Qënë, a përshaj, qënë! Be, rajde na i mos bajgar, rajde ullu që atër që qënë. Ull, në one kur ju qënë, a përshaj që njeri ka orë me grut vetë me nejt, pak mu le lapsu pak. Cëri njeri, njeri me kapoq, une. Më fali djema, am do këtë ju thashë kryto kam dhe. Po të vete bashdo, bashdo, ja pa që nëse kryt për dhamë qikës për një me zonë, ra? Po dhe po vazhdo, le të vazhdo, në kalzona për... Vazhdo, që dhe për të më që kryt për dhamë? Na shkoj edhe që kësha kështë. O, të thashtë, gruja, din me të honga shpijetin, o, vëllatë, lumbace, njëtë të patë ndodhë ty me lindën, po ty qa... Kërë me lindën i ka ndodhë njëjtë? Jo, e kënë ty, ndodhë e pesaj, e kuptoj, e në hatë atë punë edhe edhe rrugë këto. O, edhe këto këtë gjenë, besan. Zemër për një me, po të dhemë kryta? Jo, bre, po, sëm po të dyra i vëllatë ta hajvana, edhe s'po muj me besu që ti mundesh mi pas shok. Mu më rahte në rësjet lani. Tash, po thom, thash, une, si kom edhe bak shok, une vi këtu, po thom, thash, vi këtu, po, këtë, e furnizoj me pije, këtë trashin, këtë qyshe patamnin, orhanin e furnizoj me pije, a këto me kryt madhë, këto, s'pe një bashmirë, po shkë këtu. Hic kisha pas qef me t'pa me ta. Ti që shdush apet, veç, vispo kam qef edhe dikush me t'pabri me këta farë hajvanash. Po, onë nuk kom vakt mëre me najt me ta, oj lëz, ko shpirt. Se? Po se t'kom ty. Po ma këpur. Ajte, mas një, lë, po ura. Pi ura hatu. Zdu, kush? Kush? Naimi. A përshë e qatë hajvanin qatë, me ka po qatë në vërkusin. Që tu mas një ave ki me qëtë labradorin edhe me mua, more vesh. Oh, shumë. Hajte, ura. Ja, për veshë, ma mirë. Ajte. Me më mënu me dhe, dhe, dhe. Orhan! Orhan! Po për i burgu dola djali jem.
Oh. Mita, një viski. Pse ka bëha kine se lami ta? Për një na? Duhet me në mru fikën me njëherë. Jo, i shala. Fetoj për shqyton rastin. Tha, ti nuk jeshti me kuburën në kondukterin, po lami ka gjutë në të tha. Mandej, erë lami, e burgosë lamin, e mu më thanë, shkotë e shpia, mësër e djani betëm. Oh. Unë në hamë, u mundova ba. E luta fetoj, e luta i thash, që lami në shko lami shpesor të plak, unë për i vënti. Po tha nuk bon kur qysh, ajë që ka kry veprën, ajë du të me përgu. A din qka bab, po shkoj une në burg, në vend të lamit, moj hapsane, dë, ha? Qëna si për e baga? Razan, pasha thmit, une po shkoj, që une vlo, une po shkoj, po dhe qysh po vje ke se, se të një sapunën edhe orhani se mblen se jam në rrën. Pse, mëre me shku ju i lejani këtë punë drejtsis? Ninje zyrtarin ligjor live për institucionit të më folë për drejtsi. Këtu mua se din që përdha me ki profesionit. Në zirë dha mu. Po, prosat, nga këtu, me mëngu mu, që të rhanin e keqë. Po për një, e le emron këtë farë gjukacin, që shë pa tem një një zio. Me femër së të këtë, klak me i vjetër është. Hajrushin! Lushin! Hajrushin! Pare shatës ju fusin burke dhe juve! Në kitchen! E në të kitchen! Shko atje me hunger buk më trash me mëzon njësër! Qu! Qe shpejt! E a këtë pun burave! A jem burat! A jem burat! E të qarë po të dojmë pimjet dhe burat, ha? E a ka dalë të kone brej! Avni! Ganimete! A jem të alami? Lydja! Avnija jom gane! Shëqër, shëqër që dole bash, bash se unja bash adertin qysheres mëre këtë jallë. Qashtu është Ganimet? Se u dasht me thire dhe lydën me hilt. Zë nuni pëtë pretë në depo. Pse? Kjo bërë e ti? Zdi, ty pëtë pretë. Për qka? Po me të bo pash për qka sot që dhe po dhe ti. Artist, du me të mytë një ti. Zemër, po shkëm një të meli po ndrej që pak thëjt, nuk vënona. Pa, a të vime ty, a ka nevoj? Jo, bre, zemër, se kritë femna jena. Me këta dy? Ja, vizhvet. Okej. Të kom më qok të kom. Noj? Qësh po të shkon jeta bashkëshortore? Mirë. Ha, kokoqe, a po da në jakt, meu? Ha? Ja. A në hajtë vlonë punë të ua, etë? Nejmë, kalëzaj shokëva, kine i problem, për një me e kom. Jo, s'kom problem, a diqka, këste në fetë, e ka tatë më falë një veçpar. Hadi. Hajde urna. Hajde urna. Paska pason gjumi. Ja. Avni. Ha. Me malshu dhe pun. Po mërë që shumë për hajë koft, po do me një zoni pun, ha? Ja. Ani? Po du me flejt. Po mi u e bur flejt, sa dush. Qoj në kur të në duhës? Ja, bre, po më duhet malshu me qëra, se këto dit nuk di ku dhe të flejt. Ajde. A s'ka po va ki doj senda? Antigona s'ka përzon për shpia? Jo, Antigona. Po? Po djalli, na imi. Na tha ju pleqt, shën i flenin t'avan. Jo i shala. Po i shala. Qka jo i shi shala s'ka po va ki? Lamit nejta mësë t'avan. O, Lamit, na imi,
E ka përzon zeni unë për shpije. Qa po kesh? E vërë, mos kesh, vlo, thash, ma herët jo thash, gruja, din me ta shpërla trunin, vlo, ta merë trunin, rap, korit e lol, ta shpërla, e dha si, nes, pas nes, ty apo në këti njët. Ja, vërës, nga ka përzon për shpije, po nga thamë shumë e fjenë, ta vane, tha, unë ja maroj një dhomë atje. Nes, mas nes, nga bo, ma bastat njët, si aj qaj ka bo këti. E, artist, kjo që nga bo bajtë. Nuk bën vaki. E, t'lutem avni, me malon depon dhe dit, drejsa të bëjt zgjellje. Po, mre, po, zënun, s'ka far problemi. Edhe zënun, nërë edhe Antigonën e t'vjen edhe. Naim? Bab? Jo ti bab, kë bab, bab? E marra duhet me t'arë. Për një femën e këtë qitë babën për shpisa. Marra duhet me ardhë, kush t'ka rajt? Baba yt në ka rajt! Bab, po thëm, thash, aj... Lejla, veci ideje, tha, din, tha, thuj, tha, tham, tham, dhe thonë, thashe, haj, thash, thash, tham, thash, masim, tha, thuj, tha, thash, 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 tham, tha, thuj, tha, tha, plesh, nashta, ma mirë, tha, me dojnë, tavan, adin, masi dim një afrume, në nëzeta t'je nalë, tavan, ofër, tavonit, tha, thuj, tha. Avni, a mojnë me shkun dhe po? Po, po, lirësht, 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 luta. E, ti nuk jemo djalija. Bab, bab. O bab, bab, o bab. Tull, kokoqe. Orhan, për boca e shpith. E gjabni, e t'ka të zubon. Veq, ma. Credit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. Ho, Bekimi. Aulona, Bekimo. Jo, jo. Hadi Bekim, hadi Minis, oradan. Hadi, hadi oradan, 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 oradan. Bekim. O boj se zdit o bekeme. Jo, inshallah. Pas ka bu vakina i san Lami ta? Po. Pas ma duaj. Jo, po ta them. Lami është në burg bekeme. Për flamur në i sana? Jo, bekeme. Ka gjujt malë ti. Ha, në gjujt ti janë? Jo, bekeme. Ka jip në autobus malë ka. A din, jo ka fru kondukteri për me pagu biletën, këj ka ndzirë alë ti në ka gjujt ta. O bo të lobi. Vjen policia, këj po getë. Edhe policia ka gjumë. Nal, ka dal, ka dal. A kongë më rëzikja, apë më kujtoj të shka? Qfar kongë e o begimi? Dhe për penale, ha? Ka dal, kujtoj, ka dal. Se rëndë më ka thonë që jenë burg ti mërë? Kesh o begim. Që kesh? Jo, më shka. Isha. Isha unë në burg. Po ata nuk më majtë më në burg më shumë. Tha shko që që du të me nejtë në burg, a që ka kry vepër. Penale. Bog bre mo, penal, penal, penal. Nuk ka qenë penal, me në jarë 16 që t'ka qenë. Nish me s'fër. O, Bekim, thash, nëse mund është, me ndimu t'i qifësha. Bol, Berni. Fol, kalëzër, sa pare po t'inishtë? Jo. Ha? Nuk dhënë pare, Bekim. Lovi ka pare sa dush, po thash, ki ti njerëz atë ki lidhje me ndimu, ha, t'i qifësha. A, ja, vni, ligjë është ligjë, duhet me respektu. Ho, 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 ho. Pikushit për respekton të ligjin, o bikimo, dhe me të kipë për respekton ligjin. Në koni të folë, mu pëm thua, ha? Parë, parë, a thash, nëse mund të rëzityush, me ndimu për bikim, ha? Qu shko dhejtë e saronda mërë misja ta qilësa? Bo, bikimi. Hec. Po thue, mundin me hy, na me qirë djerë vetë, ha? Qështë? Me qilësa dhe? Qëfa
qelësash bre? Po qëta që theme ti pru Sarandës, po thuj e qelin djerë një burgut e ta? O, qelësat kjerët jonë, Saranda mi ka marë, po qka e ka fletë? O, fatë, luta, qka po thuj bekim, a mundër diqysh me ndimu pak bre? Këshyrim, këshyrim avni, ja bojmë dyshysh, hajtë më stanë, hajtë. Gabinat, hajtë bek. Ti si janë njëse punës hala, ha? Me e këm njësë. Sa të mëre, u së të pash? Të orhani, mëre e këm njësë me punu. A, të orhani po punan, ha? Mirë. Hej. O, bekimi. Bekimi. Ja qërësat. Që e të bua, Ivan? Saranda tha ma apudh bekimin, ha? Qërë se pëta bekimi? Që të tha, jo, bekimi. Atje, marrë duhet me t'artë, me qitë babën për shpije. Qka thoi ke qurë një me? Aj, kur gjo e që ka cupë mora të da ti. Po, më lash një farani. E luta, i thash, a mund shme ndimu pak, këqyrim, tha, këqyrim, a boj t'i shka jo. Po, pa, edhe a këni vrejtë më, të vëm... A kje veç tash as shpulla as prep kove të fundit, një që i ka rralu, ke... Qysh se këm vrejt mërë më kam dreq fjallori, po foli këtë të kërët. Hajde, fek! Nuk flasë me shpi una. O, fek! O, bo, zes dita, fek! E zes dita, o, bo! Këtë halë ku po foli, po dojnë afnija ka trasu vlaun, më zoma keq, katastrof! Shpik mas shpine. Fik mas shpine, fek! Dangal, mbëlle gojnë se vi aty t'ha. Kof! Unë me të të uram, për rarë kohë të kjo. Ministër, apo vje shkojmë dhe në gjykojmë se... Pa gjithë, feku ikëm, feku ikëm. Fip, alë po s'ka buva kina i se në leomit, ha? Shia në të. Morë do të me të ardë. Babën me qunë të avanë, me tërë si së gjukën. Morë do të me të ardë. Po më shfaqë, një ke qënë babën për pjesë, et? Babë. Qa fojnë halku një me? Qa fojnë halku, flasin kërkosh gojës më të mjamë shelle, di ju në... Shelle ju më s'pani. E di ju në, e të adish, të e ku mbo për ty, pas me do vetëm, se jetë mudhimte, jetë jetë tim, e të marsoj kreç halku. Na em? Ta më ljek apjena? Jo, sa mërë veç në përgoj e sëllë qa pak për dhalë. E s'ku përë? Shpeja? E, pe gruja. O, avni. Am duke ta ka pas për para vorë që tu. Jo, pse? Do zona për ndihen ve. O, fantasma, një në quva. Trus artist. Jo, zënur, jo, nuk është. Nuk ka fantazma, po nusja jote i bërtiti na imit e ty t'u ka dokt. Aha, ani mirë. Heqë mirë, valla. Po thëmë thash, po thëmë, po shkoj për i vlejt do sene, këthejnë unë. Ani, ani, o zënun, mëre edhe Antigonën, ha? Ty mirë meks! Qysh? Ditën e mirë. A me pas bo mu djali që t'ka bo ty. Qa të t'i pevra, ty milion e kisha, ha? Edhe mu m'kart keq. Ko e shpia bale? A e niksa në bërë hej? Lami. S'pasto o një! Cilin nga ju këtu është avni bobaj? Ono feta. Që si thash? Pyta cili është avni bobaj? Fiti, fata, fiti, futu, fata, përindi jam avnia, kjo është avni bobaj e dente. Avni bobaj, jeni i arrestuar, për armëmbajtje pa leje dhe tentim vrasje të një konduktere dhe një polici. Thënë me një fjallë ose në fakt, ma shkurt, mua. Ka dalë fiti o fiti, një stejtë kjo për një bab. Qetësi, s'postoni, avni bobaj, për para. Avi, po më dhimësh po, ti e Marije, ma letë të Romburgun. E
Dhe për para. Sponsor general edhe për këtë sezon.